Një ekspozitë me tema sociale si paragjykimet me të cilat grupet LGBT përballen në Shqipëri, pasioni i fëmijëve të verbër për artin, mospërkrahjet moshuarve, duhani si një rrezik për shëndetin dhe shoqërinë e të tjera, është shëruar nga ambasada amerikane në Tiranë. Ekspozita Konflikt ngjyrash e shëruar në Galerinë Zeta në Tiranë vjen pas një kursi fotografie javor që është zhvilluar me 18 pjesëmarrës nga organizata rinore si Qendra Eden, Ambasada Pink, LGBT, Lerda, Instituti Italian i Kulturës Rom Shqipëri e më gjerë. Pjesëmarrësve u dha mundësia të zhvillonin një orit mbi fotografinë. Si detyrë për projektin, pjesëmarrësit punuan mbi një etyd fotografik që sjell mesazhe prekse për të pranishmit. Përfaqësues të organizatave LGBT e shtresave të tjera të parajgjykuara kanë folur për mesazhet që përcillen në këto vepra arti. Momenti më i mirë është kjo foto jam, ku tashmë shoqëria e ka pranuar, shoqëria, komuniteti të gjithë, dhe të gjithë janë me ngjyra dhe janë të lumtur me ngjyra. Konflikti i ngjyrave është zgjidhur dhe shpresojmë që në të vërtetë të zgjidhet. Të duhet të tregojmë edhe një paralele që kanë këtu fotot, ashtu si jeta e njeriu, ashtu është edhe vetë cigaria. Po të shohim ashtu si vetë cigara që me kalimin e konsumit fillon edhe shkon drejt fundit, ashtu dhe jeta e njeriu, vjen drejt plakjes. Etytet e këtyre fotografive do të përdoren si një nxitje për diskutimin e shkollat mesme dhe të larta të qyteteve të ndryshme të Shqipërisë, me qëllim rritjen e ndjeshmërisë për këto çështje.